Produktet e kuvilat nuk i kemi. Nëse mendoni se gjyshja ime, gjyshja sose, do të vijë ta bëj furnizimin e marketit me produktet e Kuvilab, atëherë keni gabim, sepse gjyshja sose më nuk ndodhet në mesin ton. Aty ynë që është në qiell, pas më shish për shpirtin e saj. Mirë. Nëni, e dua pastërtinë e marketit. Nën dy. Bardha, ku je bardha? Bardha. Domethënë, nën dy. Me që Perëndia nuk ta dha talentin, por ta dha gjatësinë, atëherë shfrytëzoje këtë gjatësi, pra këtë dhuratë që ta dha Perëndia, edhe pastroi ato raftet atje lart, pra hiqe pluhurin. Dekord? Nën tre. Arma. Nuk dua të të shomë duke futur në banjo dhe duke bërë grimin. Kuptove? Edhe të ke fundit nuk është se je kushe disa e bukur. Pra, mos haro, këtu je për të punuar. Përmis, ja atje ku e ke derën, hape derën, thuje qafën. Dekord? Fërti mirë. Leta? Leta, dikush më brëm ka tentuar të futet në market në mënyrë të dhunshme, kujdes, në mënyrë të dhunshme. Përse nuk ishe në vendin e punës? Ja, unë këm provu se këm pi shumë pro me mutek veç për dritore. Dhe me thënë, nuk është e lejuar të futesh në vendin e punës duke pirë alkohol, dakor? Pra, nuk është e lejuar të pijet alkoholi. Ja, masorori t'i këm pi 54 bira që kurem qullë, saba, frëk, nuk e disha. A jam shur, a mu ka derna i shyshe. Ska më qore, pa njom alkoholi. Lata ishte luftetari Liris, po për disa arsye banale, pas lufte e rasën në burka. Në Smrekovnic. Dhe më thënë, ne i kemi ofruar çdo gjë, e ky si shpërblim, na pi në orar të punës. Ja, prej sët, në guj nuk e shtimo. Nuk duhet të pish. Pas po kam qore, a frëk. Me 15 vjet në luftë, mos ja çenon atë kohë dosh më kundën në shkollë, vetëm martimin për Shqipërinë ku mbopol, mos ja çenon atë. Alkoholi të bën kesh. Alkoholi dhe fojdja. Ne nuk kemi luftuar për të jetuar të devur. Shesht kam. Edhe unë ti, leta. Në gojë nuk kam beshtim unë, besesit të lotën. Nuk e di pse, por ja që nuk po të besoj. Se kom e pikëm janë qina unë. Alkoholi ka rënuar perandori, leta. A që mu veç më fladit. Qip të reqina nën. Edhe ty dy berpse a. Dhe kështu me radhë. Pra cili është suksesi i marketit Meridian? Që të pytje e kem pasë në shkollë të mesme? Vëmendje, qure bardhë. Meridiani e ka botë kundër të nekrit marketit e vtira. Për shambull? Për shambull, nuk i ka marketit 25.000 metra gatru, për i ka ma dvegjel. Po... Që do me thonë, kur hen market, i kikit sanë para syve. I shek krej dyqysh. Edhe normal që me një vend ma dvugël, kime bli ma shumë sanë, se i ki produktet aty edhe ta kujtojnë që du të me bli. A për të risojnë këto marketit që janë ma të mdoja, e së ndështë ta të qumshti edhe të kujtojnë që ka arru me bli na i detergjanta na i sanë. Po edhe nështë ta pritonë më këthi me marë se i ki shumë ljarë. Anë Meridian jo, i ki krej që atë. Po... Shumë e talentume. Vëmendje, palezin, jo vetëm marketin, po se cili market që ndodhet në Republikën e Kosovës, ka një munges, dhe më dhënë, diçka që Meridiani e ka, e këto se kanë. Dhe ajo quhet, urdhëro bardha me që ti maluan të menqurët, jepi, hajtë, sfidoj e vetën, qëfar është e? Mikpritja, bardha, mikpritja, jo vetëm marketin, po se cili market në Kosovë nuk e ka atërë, sepse ne mendojmë se vetëm duke furnizuar me malrat e ndryshëm, dhe më dhënë, marketin, ajtë na qenë ka qëlsi suksesit. Pa dyshim që edhe ne kemi obligim që t'i furnizojmë, në madhërat e ndryshim. Por me gjithatë, ne duhet t'a dim se kur t'futet klienti brenda në market, dhe më thënë, aj kur futet brenda duhet t'a gjeni, dhe më thënë, letësie, dhe duhet t'a ambientonet me njëherë dhe duhet t'a duaj, dhe më thënë, marketin. Në të kundërten dështuam, pra ndaj ne duhet të punojmë shumë në këtë drejtim bardha vele. Bravo! Nga më shënëllë, kërë thina atë më rana, mos nga po më më folë në e sa në palidhe në intervista, o këptu? Po, kërë i bëqë. Mos ma bëbëqë të asif buqë që në onë, mos ma bëbëqë. Bëqë të kam. Mos ha më e mëtë. Mos që më hongër e bëqë. A më nësh mos më më thonë bëqë, a më nësh mos më thonë që të fjallë, se e ka dhe më më shkatru. Po, moj. A më ngëm, a po jenë veshte vetë në intervjist, se onë e s'kum full kërë rrë po të më. Nga, bashkë, ti e din që këtë familjat marën për liu, po që është? Që është është? E ta shone po du me të marë ty me qitë në intervjist, dhe më thonë që është në ulli ku ka rrë. A ma onë e s'kum arrit? Mos blokamare, o është në muti. Mos blokamare se e ka dhe më mi shkatru nervat se po të qinë onë në ngurin këj. Mos ma bëbëq. Ani. E që këna me full atje mrena? Kena me full për marketin edhe për kitë sene që i kena më rritë e sot.
Po, unë e sens ku mbo, bre, unë e jam argat, do më thonë, natural bone, argat. Po, për bo ke bo të javirë jam. O, në është be, qëqë, në është bre, shënëllë, unë e po du me thonë që ku jam unë e je dhe ti që aty. A ma shumë, bre, jam ka tukë në bëqë. O, ta qifësha të uzinë e nënës, mos më tëtë po hajde hinë mërëna, mos bloko, shënëllë, mos bloko, pse po më blokon, pse po më bënë qështu? U kry, u kry. Hajde hec tash. Hajde. O, bo, urgu po më hajde. Nuk po të dhem, nuk po të dhem hisë borë, mërëna. Po të utë nabë. E të po të mërëna, edhe s'ka kështu i kishton, baj, kë Gaddafi breshkës. Nuk ka me folë kështu pa lidhe, mos ga bë. Pra, qëfar kërkoj nga ju? Letër njëftimat, kopje për kontratë. Ja, ja, nuk kërkova në gjërat e tila. Jo, kontrata që kontrata nuk është punë e imja. Dhe gjove barda. Po që tre mujna s'kena më rrugë. Shpiti, frëkët. Nuk është kjo ndë një problem jashtë zakonshme. Dhe gjove, frëkën. Kjo është problem i zakonshme për botën. Është bota e mbuluar me miliarda problemet e tila. Para mendoje, dhe më thënë, NASA është duke provuar që ta prodhoj një loj plastike e cila nuk shkrijet në 70.000 gradë Celsius e ti me mua me thua kontrata që kontrata. Dhe gjove, parda. Ose pun pagu banesën. O, flaj në rrugë. Studenti duhet të kalitet, e dashur. Domethënë, ti duhet të flesh edhe në tenda, edhe në park, sepse jeta është e vrasht, pra, siç ka thënë akademiku ynë i nderuar zotëri Jakup Krasniqi. Nuk është koha që të vetkënaqemi dhe të flejmë mbi dafina. Prandaj të koncentrohemi, domethënë të futemi në temë. Dua që ta fuqizoni mikpritjen për brenda marketit ton. Dakord? Të dyja të koncentruar edhe ti Larta. U kri. Qysh me mirë prit na klientin? Qysh, kur si na të marr rroga? Barda, pëse më përzi... Mësë mërë ti me gjerat e tjela, hajti? Jo, me qëto gjona du në më marë. Jo, zamra, dije që prej sot, na nuk punoj më këto. E ti, shet speca vetë. Mërë edhe i shet specat. Edhe ja qi specen e nënës, sepse jam fërok e noci. Jam edhe e uheqës, edhe biznismen, edhe trektar, edhe të përdo me thunë, e menagjej këtë dreqë marketi, prandaj, shet s'kur duha, speca! Speca! Okej, puna marë e ditën e mirë. Ja qi, valonë e malapuna. Putem vetë. Frog. Jepim. A ka rruga asko? Hajnë në shpirë të i frogët, po kriz, tëmë drejten. Kriz. Arna. Kriz? Pa. Ditën e mirë. Prandaj deshat, mos më lini. Qa patën dhe? Luft, lata, luft për eksistencë, që fa të temë. Se ku fa lufta? Ja, ja, lufta është kryerë, falë zotit është kryerë. Qa me bëhot ashtë na? Tani të shpërndajmë dashuri. A, ja, qive na unëm. Mati. Vajzat e lam punën, lata flet për luft, dhe më thonë nuk kam shpres. Të la shpres? Êshtë fjalla për hope, shpres. Aha. E pse nuk ka rruga për qikat? Sepse miku im Nazmi Huruglica, si shumë multimilioner të Republikës e Kosovës, duan të marrin çdo gjë nga pundori dhe t'japin sa ma pak ati. Jo bërse i mirë o nozi. Pa ta fjallën në kuptimi filozofik, se nuk thash që është njëri i kesh. Ja, tha. Mirë, thash. E qështë do një mi abu të ashtë pa staf? Si funksionon shteti? Po është e vleksi! Mirë, dhe të i mirë. Dhe më thëmë, si funksionon shteti? Dhe më thëmë, ti puno, i paguan kontributet e tua ndaj shtetit, dhe shteti ty të kryon të mira materiale. Që fa ndodhë të këne? Dhe më thëmë, ne e dëmtojnë shtetin, kur mundohemi të marim shdo gjën nga palca e punëtorit, dhe ti kryojmë ati sa më pak kushtet të mira për jetes. Kret, fojt i koj e vleksi! Nuk është tema e uleksit, këtu qëfar fletë për e uleksin, përmendje uleksin. A, tem tjetër. Po edhe, njështë. Së të përgallë zënë. Qëfar është liria? Ne do të aqëmojmë lirin. Jo vëtëm të merim ashtu me emocionën ndaj liris, dhe më thënë, liria nuk shpik nga qëli, po ne do të trajtojmë atë. Qëfar është liria? Dhe më thënë, liria shumë rëndësishme, edhe në shoqëri, edhe në punë, edhe me të dashurin, edhe me të tjetë. Po, liria është më thellë si koncept. Çudi që shke mejtë venë, tonë të sen e ditë. Prandaj, unë ka përshtypin nga njerë se në akoma nuk jemi të pjekur për ta pranuar këtë realitetin e ri. Ketë, fojt i ka e vliksin. Po, fojlë, lata, jepi, shprehu. Dete, molla, kuqe, u kune juna. E ka fjallën për mollën e kuqe që i ka mbetur në fytë. Kam prun njës për Evropës për me ndrejsh Kosovën, more ju kuft, në vend që me këfil Kosovën. Edhe kemi këfil. Nipat. Rënëv, dhe më thonë Iliria, Dardane, Nipat e Janines, mbesat e manastirit që sët nuk dinas, shqip me full. Pro na duhet mu organizu, mu vesh e me shku deri në Beograd.
Po mirë edhe shkove në Beograd, qëfar pastaj? Po me mose, krej tem të konë. Po mirë, tregoj popullësis, për qëfar je futur në burë, jepi. Për flamurin ku që zi. Mirë, kjo është njeri vërizion, tregoj vërizionin e vërtet, jepi. Për fojde. Si te? Për fojde. Mirë, tjetëri rast? Jena pas gjumë me këfu në rëzë me njerë mas lufte. Mirë, tjetëri rast? Jena pas gju para restorant për andull me pronortë dhe njipat e vetë. Bili të dëpët e në mitë edhe dekt. Pra, do më thënë nuk të kanë arrestuar për literatura, po jo? Jo, tyke. Sa kam si puna e latës? Ama o leksit dhëtë mja qina unën. Edhe ty, si do mështë ty. Sojtë, ha? Po normal që të gjajva, se që më në t'hitë cullak në hengun familjar, ti mua me thua më shave. Unë jam fraknoci, bre. Jam shoku i Nazmi Huruglisës. Mua më vje keq për këta luftetarët e mi, ata shokët e mi të vërtet, që ka luftuar për flamurin ku qëzisë, për ty. Ti një keq përdorues, një profiter i eger, i keq. Ja, ty nuk të idhë në guna. Po normal që s'mi dhënore, se ti kafshoj loqet, bre. Ndërpej këtë kamerë. A ti këtu po punojsh, ha? Po, punoj që dy vjetë. Kësë s'pëna bjenë me po televizor t'i bëhadin në zëndë? Po, besoj. Aaaa! A, knoqi! Zërë që e zaparin! Qysh po thu? Zërë që e në zëtë! A, më nësh pyjtjet me nëjë dhëndë t'lutë, na? Po. Këtu janë pyjtjet, keni ko me janë analizu pak edhe në ndërkona ja filloj. Ati. Vajle me të vetë, a keni farë rruga këtu? Po. Po më në kemi? Po so kështë të dolin të manë? Nale, vesh e nëllë qysh sa rrugën, qysh? Vesh tash me të vesh, a i kanë rrenet bëq? Mos ma po bëq, na falë vesh ma. Stanim, ne? Beje e nëllë. Dhe shë? A dhe ljop, qysh sa ki rrugën? Sa ki rrugën, qysh? Po më të vesh. Ka pelit zëme pyjtjes. Si një investuar, jo, vesh pa. Si një investitur i huaj, si e shifni biznisin në Kosovë. Tjetërën? Tjetërën, po të cilat janë matjet e tregut. Jo, matjet, po cilat janë të metat e tregut. Mos bloko, tjetërën? Po, hajtë, se kjo këmë ti po pyjtje të bëqë. Mos ma bo bëqë. Mos ma bo bëqë, se po ta qi certifikatën e lindjes. Ojnë asë folë, ci, o bazë. Hajtë, mëshë bëzë diku që mëshë. Rite për intervista dhe ti, Onas. Kë? Një farë praktikante, kameraman kishe. Ua? Onas, fëllë mirë se veç hun t'i gjiroj. A për merë veç? Pra dhe njëti, qaj e që shje dhe njët. Si në unë hajote. A imi gote? Hajde, kur dati. Ua, borë, këpë mojnë, bre. A, borë, këpë qëmëc. Hec, ja. Ua, ma, fajve. Hec, ja. Ma, fajve, buqë. Hecë më s'ma bëbëqë, hajtë bëjtë se shijem. Ani, po dalë të lezin, jo, po të presët. Hajtë bëjtë se shijem. 5, 4, 3, 2, 1, vinding, rrëm aksion, njën e një qipësa. Shiku së të ndërruar për i këthemi në studio për ta intervistuar zëtrin Nazmi Hurgolicën, një biznismen shumë i sukseshëm. Më falë, Nazmi Hurgolicën. Huruglica. Po, Nazmi Huruglica. Okej, është një biznesmen shumë i suksesshëm. Zëtri Hurgolica. Huruglica. Mirë se vini. Faleminderit për këtë çysh e pat kjo. Ftesën po. Po, për ftesën, faleminderit. Unas ta çip shanunën. No. Po do të më xhiru edhe një herë tash se s'po më mjanxon hunden. Hajde. Edhe ti urdhna unë Havera jam me nozin. Po, po. Më ti urdhna. Huruglica, po? Huruglica, po. 5, 4, 3, 2, 1, vik, braksion! Shiku e stënderuar, por i kthejmi në studio me tëftuarin ton, zëtri Nazmi Huruglica, një biznesmen shumë i sukseshëm. Zëtri Huruglica, mirë se vini. Huruglica, po, farëndet për këtë qysh, këtë qatof. Ftesën, po. Atëherë, kush është Nazi? Unë jam Nazi. Okej, e di ma pjesë, po me dojtë diçka më thellë, nga që publiko është shumë interesu. Diçka një historit vogël për ju. Po, unë jam Nazi, Nazmi Huruglica, vi prej Kamenicës, që të pare dikun, apo Dardanës ish Kamenicës,
Shkollën fillore e kam përfunduar në vendlindje, ndërsa shkollën e mesme në Kamenica, po Dardan. Fakt, mesme nuk kam arrit të përfundoj për shkak që është dash të shprëngullim dikun jashtë vendit, për shkak të rrethanave të asaj kohe, qysheri jam shprëngull dhe tash ja ku jemi këtu. O, bine në qim. Në ndër brebre do njetë. Po ku e gjetet këtë ljup? O, krejt kameramanat i kemi edhe në pushim, edhe në teren. Do njetë më spengo. O, be, pa më kjesit, ku pëndi t'i full seriosisht. Hajde, hajde, vazhdojmë. 5! Kërkoj falje. 5! 4! 3! 2! 1! Vum, aksion! Gop t'ja u qipësa. Atëherë. Malçoj bateria. Malçoj bateria. Në shpit, minë. Ju kjo mikrofonin ko maru me ta qit. Mikrofonin. O, hajde bedo. O, nëzë në gjimi. Përmijime nëzë. Hajde. Deshe e këmishën, qële. Qële. Hajde. Kadole. Edhe njo. Qëto është ma shlirë. O, trupin shumë hëtë paske. Paska kopë spacija, spacija dërmoku. O, me dhe njëtë. Hajde. A për të pëllëshen kjo moderatorja? Shumë. Top është, me 21 qipa. Po, unë e këto e kom femin. Po, e kom shef kështu në guqoj me publikuadin, se kjo është e martume. E unë e dyqysh nuk po kom qef me apreshjet e nkësa jadin mu bu se bep unë, adin se bep u rrugica. Hajde. A në gjithë e mo mikrofoni? Në gjithë që visit e pak. Ngoje që to që kjo është e ri, ngoje. Ngoje. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. Clap, clap. If you're happy and you know it, and I wanna show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Clap, clap. If you're happy, then you know it. Bravo, Daniel. Bravo. U që rëkjo me në nëqim që këtë jetra. If you're happy and you know it, clap you. If you're happy and you know it, bump your feet. Boom, boom. Bravo, Daniel. Bravo, Daniel. Që s'dil. Shumë mirë, Daniel. Qashtu anë gjithë. Shumë mirë në nëqim. Shumë mirë në nëqim. Jemë nëzë. A të dhe shumë mirë nëzë se unë jam njëri i oke isë. A din, nazë, që tash, që që përdu me të unë në ty, ti tash full mirë këtu, se ta marrë ftyrën gëpti qia, për merë veç, mirë me full. Qash të dhe një? E din ti, unë i okish. Hajde, përveçdu, zënja moderatore, mund vazhdo një ju lutëm. 5, 4, 3, 2, 1, vrum, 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 aksion, nonin jau qipësha. Ej, nën, bërë gjengë së pari. Pum, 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 pum. Qërë, jetë u gutë. Nënë zë dëna mos për pocit fillën e ti. Si jam bëhën e për intervista, pa verë. Po qif, shalë u për në nënës. Më falë që po të thëma, mo je. Qërë, kërkush nuk u kom për intervista, mo bëhën, kadal, kadal. Për a mëna, dhaj që për shruke libra, për dekën e për intervista, i karanda, shëpa temë. Ka dare ju? Mosë më përmirëse se për të qinë onën. Do të me dollë, se nozi për dhe me të forcu për të ardhëmën. Edhe në që nozi i smut për i mushnive. Jo, bre. Hajke, ore bona. A përshen nesër mas njësër smuet, kujtë i esin senet? Ua, ver. Qfar të ju mëre kushtë të dikush i merë? Së ta për të thëmë, bën senet, ba, bo henin qef, nozit. Ua, ver, që, unë jam repe. Ajë, dhe shen, unë jenë mena, ver. Edhone, nuk jem tip që i hi dikujna, a për kuptën? One nuk bëj kalkulime e sana, one jetoj që me thonë, go with the flow. Sot se jenë ta i kinë gjepë për momentin? Dothë jam gjepë, ave. Qëta po thëmë, qëre, se jam maj vëgël, e po do të me të mësu. Me një më djetë, kom arrit më bo shofer personal i nozit. A te, vlot, ko dhe halo, në shpes nërë me bujtë. Ama nuk shqit në anë. Së po të më shqit mërë se po të që majmune në nësë dalë jashtë lëmë të bëj, këfëllë. Së më që zonin të mua, ve. Pse që amë, rejkëshe, a? Paj, në ashta. Këfëllë, a amik, se nëzë s'ko vakë për ty. Nëzë ka me bo parti politike. Kur të deklarën pasurin, do të me deklaru edhe ty. I kopën mejtjat për ty i thujnë, loj nëzë, lëpë e sene.
Qa nëse të bën kryetor të komunës Prishtinës? Qa s'ku në gjaver në përshejë? I këtë qi e nonën? Dhe të pokët ja kanë shelë birë, po ku të pokët sëtë? Qysh ku të pokët sëtë? Fort ja u qa me shtë. Ej, na më bërë gangstë të pari. Aj! Fol, indyrë, kosi. Të pas kam putësit në orë, ka? Fol! A kene është qenë pak gluten? Pak gluten. Mos ka shërim se seriozisht po folë. Se seriozisht po folë, ka? Po, kam. Shë? A që i pëthu nga këtu, a të lërgo. Qel, qel, te ki tizi bebe beq. Qëra na, kena ndryshu. Më nëse Buda në kam su mi po gjonat edhe ma fell. Kush i ka mësuar? Buda. Buda i tetës. Jepi voltash. Se jo mesh ajo oksizene, hajde jepi mos bloko. Hajde po du me të ngu, hajde. Po dolla në atë anë, do t'ju bëj lëmë, kuptuat. Hajde lërgoni, ikni. A moj, ton frak, emri frak, është shumë, do më thënë, së për neve. Gjeneratën e re. Unë jo Manila, shoqja e këtyne. Do më thonë Forest Fletched, ju ka shtu edhe një qik e re me perspektiv. Urama. Nejse, s'ka nevoj. Nga më frak, Gigja na ka thonë që jesha një ko me Gigjen. Po na dojt dikush i moshës tande mu usha. Përse? Po doj më bo fëmijët e tu, më shku në komun edhe me marë emrin tërë. Adi në të naj mund është menashar, na konvenon di që është so problem, unë ty ti mu që është do ecim. Më zna le rrugëve, fra, hajë se me të shpiz në ajna pas la isë. Din, kështu të kina dadin, shopin për sheqerit, adin kusin për thormit, adin e kina do kinxin për nonës, të një mësyshin për kismetit. Në që të sana që do të kina do krejtë. Por ju duhet edhe të pakzoni edhe të ndroni mbjemnin. Aja, mu pakzu, ja. Ja, së tani mujna me nadin, këndër shtim me Budën. Dhe më mos po imrin gjuna. Dhe më thënë, nëse do një të pakzoni i mirë. Jo, jo, ajtë, qani pjëthin. Mund është mu pakzu edhe mu kam budist. Nuk është naj problem. Apo, që kjo e din ma mirë budjatin e Budës. Që thot kjo, dhe më ona i besojmë kësojna. Pra ju do një ta me një mbjemnin e noci. Ajde se po të qinë onën njësja moj që sare që to, po të dhe që. Pali frokot. I dula, i babës. Diri babës. Qimi nënës. Po qif mi në nënës. Abdullaj madhe cë të baba. Dakot, atëre me këto kusht e pranoj. Liri do në noci. Qaj o babë. Kam edhe një kusht tjetër, o shumë i rëndësishëm, dhe më thënë. Ju duhet edhe të punoni, edhe të sileni si njerëz normal. Kuptuat? Mos jatë gjiko, babi. Tësh, apo të nejo jo? Po, po, mirë. Jo, jo, që një pëthën? Punojmë, ba, punojmë. Unë ju përkrahi me moral. Ka një herë edhe me. E përse e lyrë t'i kështu? Nuk është grim, vetë që shtu kam ditë. E të qitë nga përmi vetë, jo, birë. Nuk e bëra për t'i pakzuar, e bëra për t'punuar me ta. Ata janë të vetëmuar, prandaj kjo është problemi i tyre. Gjire dë noci. Ta shfrokun e kina bo babë. Ka me na thy. Tash duhet me bo qka të thot aj. Amo edhe aj duhet me bo qka të thojmë na. Pas ka shumë fara. E tash kina me marë frokun. Edhe pete gjojna mrapa marketit. Me te lujt krejt tok me te vo. Së të pak cigare o birë më së të shkën të thot. Së po ma dek na i ka. Jo, ala, klin e ka. E provoj, nuk është problem. Nuk ka substancë që rëzën frëknocin. E qështu tha? Ta shka me lypë mjali dhe sonin. A më frëku të qysh për më pëlqen,
Adin që po ka qef që shtu me provu sana trive. Nuk është sikur der naz-naz. Adin që ma lumë vandamin edhe me ku një ranë. Po tash nuk është që unë e kom sirë diçka tre këtu, po tu i pa disa marketet mdhaja që jenë mundu me aktivizu prodhimin e koflargut edhe me flutë këtu në treg, unë e jenë mundu me botë kondrëta. Si pas jush, zëtri Horoglica, si me ndoni, si janë prodhimet vendore? Pa tash ka prodhimet mira, po ka dhe prodhime shumë të këqija. Dhe më thonë, ka prodhuz vendore që i prodhojnë shumë keqë. Ka prodhuz vendore që i marin, i kopjojnë produktet serbe, dhe më thonë, me ambalazh, pak e ndryshojnë fontin edhe fusin trajt. Dhe më thonë, prodhojnë keqë. Kjo është gabim. Nuk ishtë dashtë kështu. Dhe më thonë, këti, shkon menja si jetë hongër një produkt serbë. Apo jetë të konsumu një produkt serbë. Kjo është gabim. Gabim është për shembull me marrë emnin e krem bananës të mutit, edhe mjalon, mja ndryshu veç pak mja bo brem banana. Keq është kjo, nuk ishtë dasht ashtu. Tani mas nej i kemi dë pi energjike që jenë treg, që zoti ajre boftin ato nuk kisha gudzu mi konsumu. Nuk kisha gudzu mi adhon fmive të mi një pi e tilë. Do më thonë, po prodhojnë edhe po prodhojnë keq. Kjo nuk do më thonë që nuk ka prodhus të mirë, po ka prodhus që jenë shumë, i kisha largu pi tregu. Bravo, nënqim! Qaj e nënqim je! Mos ndërprej, oj, djot! Qërë më qka fulli, iso mirë fulli në alçfol që... Le intervitin që janë onë ndërprej, mos shki qka këtu. E u kry. A për dini që e keni marë budallën matë madhën shëherë. Hopse po qi budallën e nënës, ik për atyt, mos më ndërprej e mizu. Për din, po s'ka kushtrin ka merë ndryshës. Pajt! Hajde bre, hajde se mundi me vazhdu për pytjes të onda, ty bënja pytjen, hajde. 4, 3, 2, 1, bërë një pytjen o ti zënjusha moderatore. Aksion! Që përdo dhe zrak? Njëjtë. I qim nono është kë? Shrejtë jalen. Jo përbesë. Fort i kam do ideja të mira për valzim. S'kam qare pa dal me valzu pak. Jepim. Fort i kam do ideja të mira për valzim. Se jam tu e imi tu. Kitë njëjtë jetë dhe bori. Epi. Përse epi një këtë mutë? Mabre, mos i thuj mut bre, frokinjo. Mabe vla vjem se serizisht na e pina e ringim kicene dhe ti peshana. Mabe se snob, nuk, nob, jo. Pëse s'nuk është mirë më përdojrë fjallët në ty ta. E, dulo, atë ka godit? Jo përbes, njejt, komplet. E, ko, po thot jo. Ta është ashe gëdet, ja qenë gëpt. Të rilja dhe një birë so. Sa koma e pest e kallit, ose... Me gjitha të, ne jemi ata që e kemi për obligim të ndërtojmë Kosovën. Unë ju kësha bo një pytje gjithë qytetarëve të Kosovës. Cili është gjesti fundit që e kini bo e që ky gjest i ndihmon vendit? Cili është gjesti fundit që e kini bo e që ky gjest ndihmon edhe kontribon për vendin të? Po, shumë e vend kjo kje. Shit, e ku marru finin dhezë në shpi, shit. Apelojna që ti intervist për javën tjetër se... Po get, që është të duhet me ja, po? Po më vjen kes, adin nuk po mojnë... Jo, kërkoj shumë falje. Ishë mos kigallë. Gjerojmë javën tjetër, që fësë sprishme. Jo, mëre, jo, ishë mos kigallë, se po ashtu që po shkon lidhe anime aty me Adnanin. Jemi nda, nuk jemi bashkë. Shë. Hajde ta qes një kafe, pra. Që kafe? Cë mërë ta qes unë e ty një rejnë zhëra versë. Kërkoj falje, pra. Ja, mërë e hisë më s'ki gojle. A është në qitje që kjo televizion një me? Shkove, shkove, në nja rrugo, ko në fatë more. Qive i kopte shpiso, me që të kando, pali vogëlo. Që ja gotë, ha?
Atë kam shu, birë? Jo, më shu, po bashkë nënën më ka që. E desha se të më shënë, se vendorë dhe më dhe unë është dhe kultivun këto, në Gjilanë. Unë se rinja e Gjilanët edhe në s'po kanë qa me bojë, edhe në përshesin bare, edhe po mjellin. Më në është indorë, edhe në mrena dyrve, edhe e uitin me venë, me venë të kuqe, shifë qa vajna, dhe dinja. Liri Dani, e tregoj babit qëfar do bëhësh kur do rritesh? Tre pe kibir, le që jam abetën e nëndës. Po, ka logik, ka logik. Po na merë era këtë loqëkën e vogël që dy ditë të tuhë banzu. Van, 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 so kanalë. Dhe unë kështu kam dashur të valzoj kërë kam qeni vogël. Thëm të drejtën dhe pa ta marrë me disa aktivit. Tre pe kibir, tre pe kibir, le që jam abetën e nëndës. Pa, pajtona, pajtona, se trurin ma ka livrit, bashkë trurin o liridon trurin ta qifësha. A para me nëna që 12 vjetë jena të shtu konstant. Frokario, e përkon ndonë me votu? Tani mund të temë se kam vendosur si vjetë të dalë në votime. Le, se trebe kjo birë, trebe që jam a vetë në nësë. Po se bashkë trurin më ka livrit, a? Që e njeri? Se na e kena matë mirin në shërë, Frokario. Cëkank. Edhe në është. Kështë dhe harro të skonkaj, që dhe shpak me bo, adin me mi bërtit hedit, pah, qelët vetë. Inë me anë, o, nënë qimë, se metë janë kamë mirën. Babe. Pa, urna. Atë më shaj. Ja më shu, po, ma ka bërë livë, birë. Më falje, ka mund si të flasë me juve pa norma gjusore? Po, babi. Vërtet? Sinqerisht, Doni, mundem? Po. Dakor, po ta qi fjutre në nonës. Vesh pak, ishte të shtirona. Unë ka njëtjem se kur njëtën tëmë s'ma plafi ma shumë të slasonte. U qifësha jetën e nonës, po në s'ko kakon kaka. Kupe blini bre? Për i me kupe mërnja, kupe gjenja, me kom po fëllinja, se jam interesu më u abonu. 10.000 euro para pagim nga japi. Fëll, kup, hajde. Zban, zban, abir, zban. Nuk bënë më ngull tash, edhe kjo është vësë në herë, kështu edhe më përtrept, nëse ti a i ke bodo vjetë, dhe në dyqy shrinia, kanë qefë për të me morë senet mira për ti, i kësi senet kësia, në snop, të rrëllë edhe një birë që të qkopëm, kështu kam gjithë. Qëtë edhe një? Okej... E ku i ke këto, edhe këto? Falim derit shumë, kalofshi mirë, qa qa o. Qa qa o. Disko, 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 qa qa o. Qa e të botisht të? Nazi, po ati frokut e kishin ardhë ato fugju mugju. Ato vajza që punojnë këtu e kanë lanë punën. Po e kur i pash arkat thatë, thash nazin e kam si e kam, po e ndimoj për janë gjesë një dorë dhe hyra këtu. Vesh pak, që shë kanë lanë punën vajzat? A kanë lanë naz, e kanë lanë. Mi pagu jo, roga jo, sigurime shëndetësore jo, kontrata jo. Ja ke njësë mu bo sigur këta biznesmenat e tjerë. T'ka hi parja, m'pallës t'ka hi. E, dhe vol pali dhe, valava, i kom pagu, ma ti i kom pagu, qërës i kom pagu? Po, po, i ke pagu sa aktor të kolegjit që jam pagu, po. Mi mledh me gjithë, me liridën, me shokun mao, me kejt du mi po në takim. A kuptu? Me gjithë ashtë shokun mao në nazimës? Hajde, mos më mledh, në takim du mi po. A kuptu, shënëll? Shënë ku jam poqë? Qashtu, hajde. Një dy, një dy. Nazi u tret në takim urgent të gjithve. Kush nuk vjen nazi, u aput me shët. Sa u përzëri? Disko, disko, mishterik e qërinika. Qaj të bo, ej, o ti, qaj të bo, mële? Nale, mële, këton. Bukurte. Disko, qika, qika, vëzët bukra, qërinika. Pas të me lidhën shpesu, ta. Do të bojmë shpi, po, po. Do të bojmë, jo, po, une do të bojmë. Pse unë jo? Ti, bëha shpi shpisa të. Ma, ma, nazi, nazi. Pa, pa, teshat edhe hec. A të përqe gjyveqi pra? E, më së më lava të përqe. E këmba... Ta kemi po. Kur s'ki me përparu? Në firën të dorkë, se si dorkë e funit po duket. Shënëll. Oha. Qa ki belat? Po më dogo t'ja mullë në shishe. Pa në qutë. A, ja, ja, vazhdati. Shënëll.
Qëka? Higati lata e kryve. Po, po, e kryve, me. Vërdeti, be. E, që është. Shënëll. U të qishë. Më farë. Vërdet. Qëka më tha, Oliveri, tha... Qika të kanë leonë punën se paret nuk jau kiqit. A ti këndonën e ty paret? O, plasa, bre. O, plasa, nërman që i plasa, se si me hongër bëjder. Mos ma merrni për sniqëri, ju lutem. Nuk jam kështu tip shpihuni apo diçka tjetër, po mendoj që duhet ta ruajmë Nazin, ta ruajmë Marketin, sepse Nazin e kam për çefi, e kemi pas një grua bashkë, e kemi në çmëndu. Ku e pore Shënëll? Se la të pore, o bësh, dhe shëntës në. Ty më në t'i kom qitë? Kur, be, kur mi pas ke qitë? Me 18 në Shënëll, t'i kom qitë ty pare. Aaaaaa! Po, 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 me 18 në qëta është më kujtu, ama qa ditu një më konë shumë në dzunë, një më konë tej për në dzunë, nuk më posë do me thonë kështu heqë, adi më ku, e tani veç ja ku më tiqë lirë dunit. Qysh e ke tiqë lirë dunit? Po, dhe veç ja tiqë a këtina. Qysh ja tiqë a? Ja tiqë a, be, bëjqë, adi më që, qysh dojnë, e, te qma tezën, adi më? Me qitë. Do të më thonë mirë, me qitë dojnë. Po dhe, unë jakum jepë këtina që kjo tani mi shpërndo. A, më më qitë mu para është sikur me bojtë uj me sitë, dajte. Nane në Liridonit, e mirë kjo me sitë. Qysh nane në Liridonit? Dhe më të në pibjenë si më të në të qitë qeni nane, paka shumë. Liridonit, a? Po mirë nësi, se kjo është punë dytë sore e vazhdovi, regullisht. Teki, teki. Masane i kumet kalëzu diqka, e më avonë. Sarmi. Paret Shënëll, ku janë? Ku janë me birë? Ku janë paret? Ja, daj, daj, paret i këna. Ej, pe që shë bona se i sara unë sistema, din me një veshë i mirë. Shëme, ke vëmë një birë, shka shku kështë. Falim derit. Në më stani. E, daj, daj, që atë të më duket, duket u konë e martë, jo nuk më duket, po e martë u konë. E di se dhe në që dhojnë më smi prejtë martë, në thajtë, përse ta e di. E të më onë që atë ditë, edhe në ka posë, më mdallë të pare mu pëj, edhe një fabrike në Gjermani që atje, edhe... Qëtë jo më ka rrej? E vrejta. O, veshi! Jo, hajtë, hajtë, vazhdo. Të kështu ta nuk e përpa. Këta nuk e vrejnë mirë. E vrejta une. O, qokës, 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 ej! Vazhdo, që ke të thonë? A, po. Daj, daj, tani kërëm ka orë mëse mesi, unë nuk e këm dita se këm syrë kam ka orë dhe në veç që më shku edhe në një këm të rjekë parët. Edhe më shku me martë në mundë se kisha u konë në bërë të Lena Gjinjes. Dhe në konë të rengë rapi me këtë shpa detët. A ma e s'ka rengë, atë në ajë veç e këshërke këto këtë rengë. Sa i kënën, daj, daj, dhe një kënën të konë dhemshme, të ka dalshme këse. E ta një këna morë, në shku në rëndakar, e këna rëndirat një kërë, edhe në shku në batlau një. Atje edhe i shra ujtë, daj, daj, i shra një veli kështu, atë. E që kështë në që shka një dykosh, këshërë në kara, më adi që pënallit ujtë, për që ta pënallke, që kishra begi shumë. E ta një daj, daj, që atë na, atë në të ase, veç kërë në shku atje në batlau një, e këna po që, e këna arruat, shpat detën, atje në, dhe më dhonë, në bërë të Lena Gjinjes, në vëzë gitarën e këshën pas me veti. Tane, atë në theki që, me dhe me ja këna vjedhë në gitarën, amo, ju se ja këna vjedhë në, vëzë ja këna morë. Apo? Ajë, vetë kardë. Po vetë, po të. O, qokës, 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 qokës. Vëta e gjinë në gojë, po të mjashtë ja, ma ka e fërë. A, jo, në zinë nuk pashtë, ja. Tani, dajkin, ma shku me kryu të njoni, pa i në ngulli, në mur të qeneke dhe u avullu. Pasane, i qa me bo, u dashtë me shku të një partipi tjetën në Gjilan, se ata rinia në Gjilan po shesin shumë, e s'po kanë qa me bo, abitin qysh, e ma sane, ma mirë, me shqitë se sa me najtë abitin qysh. Qokësh, mare, qokësh, ej! Qaj, në banjo, e?
taj. Tane, aj tipe kura ka pru hetin, edhe se ka prej, tak, u qelë më njerë, dhe më në s'ki shpit me qelë. Tane nga kura pom, edhe në qashtë, s'patëm qara këtë parët, pa e thonë me ple për kej qapatu. E vëtë me thonë që, edhe parët i ki, nejse, nuk i ki parë, i ki malë, a mo t'i qezë onë t'i kanë me ashit, më në këthenë në parë këtë. Që një nga që të ishë, që të ishë. Që është pëdhuri? Pëdhëm qatë sekën e zesë. Mu se shitë se anë në helmë është nuk bonë. Lëri pa to së të ndërëj me dukë. Lë pak, daj. Adin pëtët me pështilë sa i ki durë të tërta se ati kur pëtë lagën durët, pëtë në gjitët mos s'ko që e jekë. Në në qenë nga ti qka seriose. Daj. 103.5, me rejtë në jenë. Nazi, së qenë ka ideje ke që me marrë këtë Urban FM-in, ha? Disko, qika. Kështë më bëjë. Që ahin zy, frak? A, Nazi, kem botë të lukë, ja kem qikërët. Qështë të lukë? Vetës, ju ka afru ma shumë. Kush po ma bjerë mbeqit budali që do? Po në nëngjitët, daj. Veto ka në nëngjitët. Oliver, prej sot ti je menazjer këtu edhe je drejtor gjeneral. Goja t'lumët, thuj edhe njerë. Je menazjer edhe drejtor gjeneral. Goja t'lumët, a juve rrumullak nënën kom jav qi. Shini Oliveri, kush është, shini. Qa është të? Bish. Për këtë vatë nëzë. Prej sot ti mund është me mojt pitbulla. O, s'kam pitbulla. Ani të se i blejna. Po, a më kallë zanë kom i blej, sot. Nesër, të kallë zanë se sot. Ani të sot. Sot si kena nesër i blina? Jo, nesër s'kam ku, se e kam një dorë së më rëndësi, s'moj. Mas nesër pra i blina? Mas nesër jam në lëqen, s'moj. E kur mund është e qysh e ki mune? Zdi, se e kam një najtë milë, favatje. Ale janë e qysh bëhet punë aty, ismë s'ki gojtë. Daj. Po, qërë lirë? A po, qashtu raga mësëm të tyra nërsu njerëze. Me të pëcit grushta me t'i qikat. Po më pëlqen, daj, kjo sistemi e t'a dhe në që ke bo 4-4-2 në market. A më unë t'a jepë një ide të në matë mirë ma të përparu me, daj. Pëse s'pe bën 3-5-2, daj. Shamull unë e gjizë arrim në kra. Më unë edhe 2 kita në 2 onë është 2 këtë dhe një përpara. E që ta kratë, të më unë shkojnë përpara për mas edhe ki edhe 5 për para, të një të bëhen 5 për mas. Në është një falë sistemi. Oliver, apo ma thirë më zhjenë, se sëmë të qëka mirë, a? Po, si e patë nënën atë... Hadi, le, të rëgju. O, hapëre. Hadi. O, hapëre. E, ribe. E, cë pëmdo këtë e qiva këptë. Nazin, ma ka që bërlivë, sëllë më zemrë. Ja, që ka tja qaj nërë bypass, hajde që janë onë në frokët. E, nërë në diritoni. Nësë shaj, mëre, këtë rinia sytë ka te i kam, mësë jepë shambull të keqë. Zdi që po më nëshë me shase. Ja, pëse i furtë është, i furtë nazin, s'ko sënë që e rëzën ato. E di, jëne, e frokë? Ndu këtë jakë e mojtë edhe financat, apu? Diqka. Okej, do me thonë që desë paret në takuin mu. Edhe neve, da. Mu jo. Sa e ko më rekuet të me t'ja shtip dysh. Asha. E kryrë. Čoks. Čaj, kam oni mre?
De, de. A ti këtu po bënesh, ha? Po ti bë motër së përna. Po, që di vjetë këtu bënaj. Po ti... Marë një shumë po. Keni farë rrugë këtu bërë? Po.